Maturantët e vitit 1967 të gjimnasit Fuat Babani, sot shkolla 9-vjeçare Sotir Gura në qytetin e Korçës, janë ritakuar pas 55 viteve, duke përjetuar të njëjtat emocione e duke ndarë me njëri tjetrin kujtimet e viteve rinore, që në orët e para të mëngjesit ata kanë zhvilluar një vizit në ambientet e shkollës, ku kanë kaluar 4 vite të çmuara të jetës së tyre e ku thurën ëndra për jetën dhe të ardhmen. Kujtim Hashorva është njëri prej ish maturantëve, i cili për shkak të profesionit të teatrit si ushtarak, u gjend në Korçë në ato vite, duke ju bashkuar kësaj mature. Ai ruan kujtime të bukura nga qyteti dhe miqtë e tij. Është vërtet një kënaqësi që ne kemi qenë shok këtu në shkollën e gjimnazit Fuat Babani. Është i vetmi kolektiv në cilin nuk kujtoj asnjë për keq. Edhe Korça, si më thënë, është që më ka lënë gjurmë edhe në vetën tim me historinë, me kulturën e vetë dhe gjithë njerëzit janë shumë të, kur bëhet fjalë për Korçën dhe për kulturën e vetë dhe për gjithë ato evenimentet që kanë ndodhur këtu, jam kam një sensibilitet të veçantë. Unë uroj që këtë frymë ta ruajmë dhe jam 100% i bindur që do ta ruajmë sepse këta shokët korçar janë shumë të kujdesshëm në këtë punë dhe janë të shumë të mirë për organizimin. Andrea Shtika, njëri prej organizatorëve të këtij ritakimi, na tregon se si kanë ruajtur miqësinë e tyre, edhe pse kanë kaluar më shumë se 5 dekada dhe janë të shpërndarë në qytete të ndryshme të vendit, dhe se ky nuk është takimi i tyre i vetëm në gjithë këto vite. Unë do të tregoj se si organizuam, jo me shumë peripeci, organizuam me 4-5 shokë të Korçës edhe me një 4-5 shokë të Tiranës. E kemi rojtur me gjithë se mi shpërndarën në të gjithë Shqipërinë, por kemi një të mirë dhe cilësore. Po thuaj se 90% të neve jemi me arsim të lartë. Dhe kemi qenë në ndërmarit të ndryshme, jemi doktora, inxhiniera, do me të arsimtare, ekonomistë, agronomë, zootekniku, jemi të gjitha vellojeve, jemi dhe ushtarakë. Jemi mbledhur për 35 vjetorin, e kemi bërë me gjithë profesorët, me Zinis Helenicën, me Trajanin, me këta. Tashi ata kanë ikur se janë të vjetër. E kemi bërë, domethënë, edhe 50 vjetorin, edhe 35 vjetorin, edhe 70 vjetorin e ditëlindjes tonë në Voskopoj. I vetmi mësues i pranishëm në këtë takim ka qenë ai i matematikës, Pandi Kërëngji, i cili thotë se nga kjo maturë ruan shumë kujtime, pasi kanë qenë vitet e para të ushtrimit të profesionit të tij. Kujtimet e mia për këto vajza dhe djem që i shkoni nga pamja se sa të mirë janë nga më të mirat, ashtu siç janë këta të mirë dhe kujtimet e mia janë të mira. Pse janë të mira? Sepse unë kam qenë një mësues i ri në atë kohë, sapo kisha filluar nga karriera ime si mësues, kurse këta ishin adoleshentë, ishin një 16 vjeçar, 17 vjeçar. Bile dhe mos më të vegjël. Edhe ishin djemë dhe vajza të respektuar. Kishin një kulturë qytetare, për të patur zili, dhe këtë nuk e tregonin vetëm në marrëdhëniet mësues nxënës në klasë, po i tregonin edhe në të aktivitetet e shumë që bënim neve me shkollën. Nuk janë marrëdhënie që krijohen në mënyrë artificiale. Këto vinë vetë nga vetëdija e secilit, nga zemra, nga shpirti, që i thot populli. Pra, këto janë lidhje shpirtërore që i kanë njerëzit midis tyre. Kjo spikat në korçarët. Duke mbajtur mbi supe mbi 7 dekada, sot të gjithë janë pensionist, prindër e gjyshër, me një kontribut të vyer në profesionet të ndryshme që kanë ushtruar, e mbi të gjitha qytetar të denjë, kudo ku i ka çuar jeta, këta ish maturant japin mesazhin se miqësia e vërtet është një dhuratë, vlera e së cilës shtohet më tepër me kalimin e kohës.